Këngëtari Ledri Vula feston ditëlindjen, 27 vjeç ka mbushur sot reperi shqiptar. Reperi i njohur Ledri Vula feston sot ditëlindjen dhe ka mbushur plot 38 vjeç. Ai vazhdon të jetë një nga reperët më të suksesshëm të estradës tonë, duke numëruar hite të shumta dhe duke qenë një nga artistët më të promotuar të mbrëmjeve muzikore në koncerte të ndryshme. Nuk dihet nëse ky 38 vjetor e ka zënë këngëtarin vetëm apo jo.